tani prit gjeneratorët. Se çfarë thot sot Zoti Ametaj, këtë e të keni dëgjuar vetë ju. Po, prit gjeneratorët, unë kam folur prej kosh. Prit gjeneratorët, Partia e Lirisë apo ish LSI-ja ka bërë kallëzimet që përpara shumë kohë përpara zgjedhjeve vitit 2021. Disa prej atyre që janë dënuar për këtë çështje janë dënuar me ato pikërisht me ato fakte, të cilat janë dhënë drejtësisht shumë përpara zgjedhjeve vitit 2021. Por ato kur nuk morën iniciativa për para zgjedhjeve të 2021, sepse nuk i lejonte Edi Rama, sepse duheshin bler zgjedhjet në Durrës, duheshin bler zgjedhjet në Tiranë, duheshin bler zgjedhjet në Elbasan, të inceneratorja atje, duheshin bler zgjedhjet në Fier, e në gjithë Shqipërinë me parat e inceneratorëve dhe me këto lloj parash të pista. Pastaj duheshin bër koka turku dhe Zoti Ameta nuk pranoi, me sa duket, që këtë ishte një kokë turku për t'i vënë një tapë përfundimtare në çështjes së inceneratorëve, prandaj zgjodhja të rrugë në vlerësimin tim tepër të gabuar, që është larguar, por në kushtet e kërcënimit me jetë, kjo është një zgjedhje që e ka bërë ai dhe e ka shpjeguar ai dhe mban përgjegjësi ai. Tu që nuk besoj se ka thënë diçka të re, po është thjesht e re sepse vjen nga numri 2 i qeverisë për 10 vite, i cili bëri të qartë që s'kishte asnjë rol në procedurë për çështjen e inceneratorëve. Dhe në vlerësimin tim, pa dyshim që edhe ai ka një përgjegjësi, pa ishi fundit fare, në përgjegjësinë që ka për çështjen e inceneratorëve, ai ka përgjegjësi për ligjet e tjera,